Cili është halli më i madh që kanë shqiptarët? Shqiptarët s'ki një bumë hongër. Me 7 milek më në kembën, 7 milek më delë mu, asë me blesa pu me rapinën. Ja, me dhaj e më 70 vjeqë me eka. Punem për mdjel kanonë që rrugës për 7 si. Si o koma? Diabetes. Thyme, 7 milek më. Nuk kam për të marrë, nuk gjinap, nuk me nuk kjo. Ne kemi më në vondhëm ditë. Unë jemi socialist i gjavë, jemi shumë i zjartë. Zirën e zije me fëllën burgë. Ska dhoni i shpërbim, dhe nëjë halë e të televizorë, nëjë 5 plekë për burgë. Po kanë halë, po marrojnë halët e shqiptarit. Po halë dashurie, kanë shqiptarë? Halë dashurie? Ja, mas. A po se në halë? Iku koha kur dashuronin me gjithë zëmër me fjallë. Atere dashurit kanë pasur lezetin e atyre. Më tregojnë plaku, për kuriozitet po vathe, më tregojnë plaku. Në kohën e ti, pra në kohën e Enver Rogers, kishe blerë një biciklet. Dhe sa herë që kalon të tek lajgja e ti me më, i binde ziles dhe dilë dhe i me më në balkon. Dole një ditë që e shiti bicikletën, mirë po zilja vazhën dhe të binde akoma, pra ke shiti bicikletën, por jo zilen. A e shikon dhe mamaja ime ku është bicikleta, ku është, nuk është, delë me zilja ndorë. Pra kishë një diska, mi fjallë që kishë lezetin e, kurse sot nuk mund të e quaj jo, nuk ka dashuri sot, nuk ka, absolutishe, nuk ka dashuri. Fukaralliku është, shqiptar. Shqiptarët janë fukari? Pa, gjithë jo, ata u thejtë se të qenë fukarej, pa ne popli fukarejemi. Fukaralleku. Leku, si ku vëllot. Edhe në kash? Kash. Për dashuria? Më rëndësi. E kanë dashuri. E kanë? Në leqe po. Ekonomia. Shqiptarët kanë lindë me alë do përfundoj. Ekonomia është bërnu të fare. Alët mas ekonomia nuk ka. Alë dashuri e kanë shqiptarë? Se po spatën lek, s'ka dhe asë dashuri. Pa punësia, varfëria, këto dy. Alë dashuri e ka? Jo, alë dashuri e s'kanë fare. A s'kanë? Shqipë në jaja, fare. Shqiptarët për dashuri majnë rekord. Ka mundësi që shumë i thajnë beqarë? Rinia? Kanë frikë, kanë frikë. Kanë frikë mërdojë. Ka një mi halë. Mima? Dim ka më t'ja fillojnë, varfëria. Nuk kanë halë shqiptarët, nuk kanë halë. Fare faqë? Fare jemi këshu fush me lullë momentalisht, falim deri. Aha, leku. Leku? Po! Ekonomia, të gjithë shqiptarët s'ka në kanë. Edhe ata që kanë e kanë dëvjetur dhe rojnë me frikë. Hudi gjo. Halë jo të mu s'ka mas i halë, jam në rejtë. Nuk kemi halë, shqiptarët jetojnë shumë të lumtur, në ko paqë, në ko demokraci, ju fare jemi pikë, shumë të knaqër jemi. Ju falenderojmë për intervise që nga merëni. Pa punësia, kushtë edhe politika. Ju vetë personalisht, kë halë kënë? Halë në punës, e në pa punë. Mentaliteti, popull i lashtë, por të varfër nga mendja. Nuk di gjë fare, unë në rria Shqipëri. Ke halë? Jo, s'kam halë, jam mirë shqyrë zotit. Hirë nuk kanë halë, qitarë një në top.